السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Para pak qasteve, lexova diçka që doja të ndaja me ju. Një ajet kuranor nga sureja Ali Imran, realisht ajeti 114. Ajet të cilin ne kemi lexu shpesh herë, lexojmë vazhdimisht, dhe çdo herë ndalemi në kuptimet e këtij ajeti kuranor. Por tash, është edhe shumë i rëndësishëm, edhe shumë e rëndësishme ndalja në këtë ajet kuranor, elaborimi i detajeve që janë mrenda këtij ajeti, pjesëve mrenda këtij ajeti dhe porosive që nxjerr këtu. Çka thot Allahu i Madhëshëm në këtë ajet Kur'an? Thot Allahu i Madhëshëm subhanahu wa taala, pasi themi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, in yamsaskum qarhun qad massal qauma qarhun mithluh wa tilka al-ayam nudawiluha bainan nas وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. شد ما ثون كآية قنور. ثت الله سبحانه وتعالى نسيوه يكغديتور بلاغ ذنجة. إذا بوبولين أرميك أكغديتور بلاغ ذنجة. كتدت ني إكمبين مسيوش. Që të del në shesh ai që është besimtar i vërtet dhe përzgjedh Allahu nga mesi i tyre dëshmorët. Dhe Allahu nuk i don ata që janë të padrejtë. Pra këto janë pjesët e këtij ajeti kuranor. Se ballafaqimi me të keqen cilë lëndime, cilë dëmtime, cilë lodhje, cilë ngarkesa, cil dhembje. Shqip në vlazën, onë si hosh, ti si gjematli, ti si aktivist, ti si mujahid, ti si njeri që sakrifikon për një kaus, dush me kuptu se balafaqimi me të keqen kërkon sakrificë. Dhe se sprova që të vinë njetë, duhesh të bëjsh balë dhe të vazhdojsh udhën drejt dhe thot arritjes e qëllimit tanë. Pse? Për dy arsye. Një që është përmend këtë ajet, një është përmend ajetin tjetër. E para është sepse edhe ata lodhen, edhe ata mërziten, edhe ata kanë plagë, edhe ata kanë dhimbje, edhe ata kanë humbje. Mirë po, ajo që e dallon besimtarin në këtë angazhim të tij dhe sakrificë për jo besimtar, u tërgjuna min Allah ma la yerjun. Ju shpresoni për Allahut shpërblimin, atë që ata nuk e shpresojnë. Dhe andaj besimtari pa marë parasysh çfarë sakrifice ka bë, kur e kupton se edhe ata lodhen edhe mërziten për kauzën e kot, mirë pa ata nuk kanë shpërblim të cilën e kiti. Kjo është çështja e parë. E dyta, sa ka me zgjatë koha e sprovës? Është pyetje që shpesh njerëzit e parë. Deri kur, o zot bile, fatkesish dikush edhe si ankes. E dikush, jo si ankes, po si dëshirë, e madhe e flakt e triumfit të islamit. Deri kur na do të luftojmë, deri kur na do të lodhemi, deri kur do të angazhohemi, e kur do të vjen ditë e bardha dhe ditë e fitores tonë. Thot Allahu Xhelal në pjesën e dytë, o tilkel e jamu nu davilu havejnë në nasë. Janë ditët që ne i këmbejmë mes njerëzve. Do thot, kjo ajet, si pas tefsirit që ulemat e kanë dhonë, Allahu i madhreshëm, Shemull Abdurrahman e Saadi, a thot Allahu i madhreshëm të mirat u aje gjithë njerëzve, besimtar dhe jo besimtar. Dënjëherë ja merë besimtari të të mira e sprovon për të testu sa ka qenë falendërues edhe sa është në mëndurimtar. Po ja merë edhe jo besimtarit për të testu në këtë rast si ndëshkim, jo si sprovim për nxjerë shesh vlerat pozitive. Pushtetin jep edhe besimtarit, jep edhe jo besimtarit. Ama jo besimtari e keq përdor edhe përdor tirani, padrejtësi, bot despot, edhe besimtarit jep që ajtë qeveris me drejtësi. Andaj janë ditët që këmbehen mes njerëzve. Një ditë besimtarët sundojnë e pastaj humbin sundimin kur e humbin besimin, kur e humbin mbështetjen në Allah, kur e humbin qëllimin. E marrin jo besimtarët. Besimtarit nuk e marrin pushtetin se e meritojnë në aspektin e idealit, e qëllimit,
po e besimit, por e marrin për shkak të punës, sakrificës, angazhimit që bëjnë. Janë ditë që këmbehen muslimanët kur kanë besim, kur kanë angazhim, kur kanë drejtësi, kur kanë sinqeritet, kur kanë sakrificë, u ajep Allahu pushtetin. Nëse i humbi këto komponente, va merë. Ku që jep, jep ati që punon, dhe thot, jep angazhimin maksimal për këtë pushtet, si janë jo besimtarët. Andaj, këtë e shohim në radisht. Sot, nëse ka dikund, si rasti Palestines, rasti Siris, e vende tjera ku u bëhet padrejsi muslimanve, vuajnë, tilke, i themi na, tilke e jamun u dawilu ha i bëjnë, na, sot Allahu janë ditë që i këmbej mes njëzve. Sot, ju e një kesh, po nesër kene me qenë mirë. Sot dikush u i bën keq, po ata nesër kanë me pas edhe ma keq, si në dëshkim për Allahu të gjelar. Porosia e tret, thot, walia alam Allahu ledhina amenu. Kjo është urtësia e sprovove. Që den në shesh, të bëhet e qartë, kush është besimtari i vërtet? Thot imam Abdurrahman Saadi, rahimullahu ta'ala, një porosi të jashtëzakonshme. Thot, si kurse të kishte triumfu vazhdimisht islami, këtë njerëzit të boheshin musliman, jo nga bindja, por nga friga e pushtetit, edhe nga lakmia për përfitimi. E islami në gjirën e vetë nuk don laramona, nuk don munafika, don vetëm besimtarët si qertë, Allahu Akbar. E dini sa i ngroft me ardhë këj ajet dhe këj sharim tash në shpirtin tem, se e kuptova pse në këtë ringjallje të islamit tek populli jon shqiptar, darin tani këta islamofob dhe anti-islamista të sulmojnë islamin, radisht, Allahu don në përmes këtë kësaj ringjallje të islamit tek populli shqiptar, darin shesh ata munafika, ata pafe, ata ateista, ata agnostik, ata islamofoba, që islamit tjetë i pasër vetëm për besimtart e vërtet, që e besojnë pa diskutim, e besojnë në mënyrë të paluhatshme islamin dhe mundohen të jetojnë me të. Në dalin shesh, sprovat i nxjerrin shesh burrat e vërtet, sprovat i nxjerrin shesh besimtarët e vërtet, sprovat i nxjerrin shesh shokët e vërtet. Edhe andaj Allah i sprovon besimtarët që të pastrohen rrath prej të ardhacakve që s'janë nga i njëjti lloj, s'kanë të njëjtën bindje, s'kanë të njëjtën qëllime, ama nëse islami fiton, ata futen në nëmbrellën islami që të përfitojnë për të mirave që i kanë muslimanat. Thotë Allah, walia alam Allahu ledhina amenu, që të dalin shesh besimtarët e vërtet. Një urtësi. Urtësia tjetër, vajet të khi dhe minkum shuhada, dhe të përzgjedh nga ju dëshmoh shahida. Allahu akbar. Shqip në vlazin, pozita shumë e naltë, shpërblimi shumë i madhë, nuk mund është me fitu pa një sakrificë të madhe. Këtë historie e njerëzimit, edhe në aspektin fetar, edhe në aspektin material. Kush donë me arrit gradat larta në këtë bot, do të me sakrifiko shumë. Sa e sa perandor, janë bo perandor mas shumë e shumë betejave, sakrificave, ditve dhe netve të mundimshme, të pa gjumsh, pa ushqim, me plak, me luft, vazhdushme, dhe e të bo perandor. Ndë një, e në ahiret me fitu gradën e shahidit, për cilën gradë për nga meri së Allahu a.s. thot që Allahu dhe gjelal në gjenet i ka 100 grada. Këtë e ka bo gati dëshmorit që vritë në rrugë zotit. Grada shumë të mdoja. E tash me fitu ka që grada të mdoja me pak sakrificë nuk mundet. Andaj i sjell të sprova, i sjell luftat, ku në të sprovojnë njerëzit dhe përzjedh për atyre njerëzve matë mirët që u jep kartelen e dëshmorit dhe ai kur të futet në xhenet të orientohet sipas kartelës dhe barkodit që ka drejt për pallatet e tija të veçanta për dëshmorët në xhenet. Shifne, sa për sqarim, Gaza ka 2.200.000 banor. Një vjet plot luftë, 370 kusur ditë. 42.000, me gjithë 10.000 zhdukut, 52.000 janë vramë, janë dëshmor. Do thotë prej 2.200.000-ve, faktisht 50.000, 60.000, i ka përzjedhë Allahu deri tash të jenë dëshmor. Nuk mundet se cili me shku të Zoti. Garantat bimë për gjithë ata
agresorët Jack Pierce-et, kasapët, ata kanë dëshirë të shfarosin gjithë, po smujnë. Ashtu sikur se Hitleri s'ka mujtë me shfaros këtë jehudit, as këta jehudit s'mujnë me shfaros këtë muslimant. Jo se muslimant janë shumë 2 miliard, po as këtë palestinest. Jo se dhe ata janë shumë 10 miliona, po as këtë banorët e Gazës. Nuk mundet, është gjë e pamundshme. Nuk mundet me ndodhë. Na jemi sot flasim, ku t'jek Allah i mërë, kam i ndëgju këtë fjarë dhe kam e kuptu se kjo është e vërtet. Andaj, dëshmori është i përzgjedhur i Zotit. Dhe kjo është opcija tjetër pse Allahu i qënë luftat në vende, i lejon me ndodhë dhe vinë të sprova. Dhe në fund përfundon ajeti kuranor, këtë Allah, Wallahu la yuhibbu dhalimin, Allah nuk i do zullumqart. Zullumqart janë dy lloje. Ai që bën zullum vetë vetes duke mos ju nështu urnave Zotit, edhe për gjihad, edhe për luft, edhe për sakrificis, por edhe për adhurime të tjera. Bile, disa ajete të tjera kuranore tregojnë se kur Allahu nuk e shef se një rob nuk është i nënshtrum të rësisht ndaj ti, Allahu nuk i jep mundësin ati me qenë pjesë e këti me i danit jashtëzakonshëm që mundet me fitu dëshmin e besimtarit të vërtet apo dëshmin e shahidit. Kërri Allahu i mbiathehum. E dinë Allahu që kanë zemra dhe uren që ata të qohen për të marë pjesë në luft. Në kjo është lloji i parë i zullumqarëve dhe lloji i dytë është ai që i bën zullum tjerëve. Agresorët, uzurpatorët, okupatorët, kolonialistët, hegemonistët, ata që mundohen të vjedhin tokat e huja, të drejtat e huja, pasuritë e huja, tokat e huja, vendet e huja, sikur është rasti i sionizmit me popullin palestinez. Allahu nuk i don zullumqarët. Në momentin që Allahu nuk i don zullumqarët, do thotë ata nuk i ndihmon, nuk i përkrahon, nuk i jep lehtësime. Dhe normalisht gjithsesi shkatërimi ka qenë fundi i tyre. U zgjata pak në sqarimin e këtij ajeti, po shifni një ajet, ajeti i 114 i surës Al-Imran, lexone, merrni tefsirin e Abdulrahman al-Saadiut, merrni tefsirin e Kethirit, lexoni dhe kënaqni në shpirtin. Vendosni melhem zemrave tuaja për këtyre plagëve të shumta që vazhdimisht i shohim nëpër ekranet televizive nga këto bombardime dhe masakra. Ngram, fëmijë, pleq dhe njerëz të pafajshëm që ndodhin në Palestinë përgjithësi, në Gazën veçanti, po edhe në vende tjera të muslimanëve. Allahu i madhishëm, çka thot? In yamse skum karhun, faqat masal qawmu karhun mithlu. Nëse ju i godet në një plagë dhimbje, edhe ata të tjerë të besimtar i godet plagë dhimbje. Të janë ditë që ne i këmbejmë mes njerëzve, që këtë kjo ndodhë që Allahu të nxjerrë në shesh besimtar të vërtet dhe të përzgjedhë për jush dëshmorët e Allahu nuk i donë zullum qarët. Allah i madhrishëm e boft Kur'anin shërim për zemrat tona, udhëzim për shpirtin ton, udhërëfim në jetën ton, shoqërues të vazhdueshëm në jetën ton, dhe inshallah me Kur'an, do vazhdojmë udhëtimin ton këtë botë, do i kalim peripecit dhe vështirësinë këtë botë, dhe do gritemi në gradët e larta, si që përblirë për Allahu në gjennet, inshallah. Zotë ishë përblirë, selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.